përmjet një fotoje, kanë hedhur një foto, e kemi fjallën për këngëtaren Toi Besova. Toi Besova. Eneida Tarifa dhe Gent Lasku, që duke se një farë mënyrë e kanë zyrtarizuar marrëdhënien. Edhe pse ishin parë më përpara bashkë, ëh? Ishin parë, pra edhe unë kisha dëgjuar për çiftin. Fotoja më duk shumë reale, shumë spontane, shumë e bukur edhe ju uroj një lidhje sa më spontane. Po ku e ka spontanitetin? Është spontane, i dash pa make-up, apo një kafe. Është diçka ëmbël, mua më përcjell diçka të ëmbël. Nuk është ai spontane sepse ato kanë dalë posaçërisht për tu mediatizuar, po të kundërshtoj kot për. Pra është një foto që është bërë 10 herë. Pra Kloti po thotë se është një foto e bërë 10 herë, është për 10 më e mira dhe më pas e shtetur jetëve sociale. Pastaj ai mund të ketë pozuar një herë pas syze, pastaj ka vendosur syze. Dhe kjo nuk e bën spontane. Kjo lidh me spontanitetin. Pra është një foto që sipas Klotit është menduar mirë sepse duke ditur që do bëj virale. Po si foto kopertine ishte. Po çifti bukur, më pëlqen. Mirë, dakord. Ja tek edhe foto jo spontane, që kam përshtypjen që i kanë kapur të tjerët në momente të ndryshme. Ajo ka qenë si për të thënë që vendimi i tyre për ta konfirmuar, ëh, dhe lidhin apo është zbuluar muaj më parë nga. Më bën përshtypje që në Shqipëri personazhet femra janë ato që e deklarojnë të parat një dashuri publikisht. Nuk e di pse. Ose burrat nuk janë mësuar se zakonisht kanë dhe të tjera.